Kreu Demokrat Lulzim Basha ka vijuar turin e takimeve në Leshkur i theksoi se krimi zgjedhor dhe vjedhja më e madhe në historinë Tonga Edi Rama dhe Tom Doshi është një krim ndaj gjithë qytetarëve shqiptar. Dërsa shprehu falënderime për strukturat e Partisë Demokratike dhe qytetarët që mbështeten opozitën, Basha tha se megjithse 25 prilli ishte betejë më e pabarabartë, prapse prap nuk ja doli të ndalte vullnetin e mbi 680.000 votuesve. Që betejë më e pabarabartë. Prapse prap nuk ja doli ta ndalte vullnetin e mbi 680.000 votuesve, duke llogarit edhe ata vota të cilëve u pavlefcu nga marifeti Edi Ramës, të koalicionit ton, të cilët sfiduan frikën, shantazhin, shitblerjen e votës, kërcënimet me largimet nga puna, joshjen, bandat kriminale dhe votuan për ndryshimin. Një regjimi që nuk la gjë pa përdorur kundër tyre. Nga blerja masive e votave me bandat kriminale, tek shkelja e ditë përditshme e kodit zgjedhor me punësimet paligjshme, tek shkëmbimi i votës për legalizime, tek vjedhja dhe përdorimi të dhënave personale, tek shantazhet e drejtë për drejta për largimin nga puna, dhe natyrisht, tek përdorimi kontingentit kriminal. Por ju e vazhduat këtë betej çdo ditë e më të fuqishëm, çdo ditë e më të vendosur. Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit na ndoqën. Sepse ata e kuptuan se kjo betej nuk bëhej për karriket tona. E kam thënë në emrin tuaj dhe në emrin tim, që në fillim të fushatës, kjo betej nuk bëhej për Partinë Demokratike. Kjo betej bëhej për shqiptarët, bëhej për Shqipërinë, bëhej për lezhianët, për mirëdhjetorët, për kurbinasit, për gjithë shqiptarët.